Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka përsëritur se vaksinat anti-Covid që po aplikohen në vendin tonë janë të sigurta dhe efektive. Ndaj, qytetarët, unë i garantoj të gjithë qytetarët që vaksinat janë të certifikuara, janë vaksinat të njohura nga strukturat ndërkombëtare, që cilat merren me certifikimin e barnave, siç janë EMA, FDA ose Organizata Botërore e Shëndetësisë. Nga Shkodra ajo theksoi se të premten Komiteti Teknik i Ekspertëve do të vendosë në lidhje me aplikimin e vaksinës për fëmijët mbi 12 vjeç, të cilët janë me probleme shëndetësore dhe aplikimin e dozës së tretë tek kategoritë e tjera të riskut. Këto rekomandime, të cilat kanë dalë nga Komiteti Teknik i Vaksinimit, do të diskutohen ditën e nesërme dhe do të ketë një vendim të Komitetit Teknik të Ekspertëve për përgjigjen ndaj COVID-19-s, të cilët do ta diskutojnë, do ta marrin pranë në shqyrtim këto rekomandime të Komitetit të Vaksinimit. Në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit, Manastiriu apeloi të gjitha gratë të kryejnë kontrole dhe ekzaminime periodike. Një apel të rëndësishëm për çdo grua në këtë tetor roz të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, çdo grua e moshës mbi 45 vjeç duhet që të kryej ekzaminimin periodik të gjirit dhe ekzaminimin përmes mamografisë. Në shumicën e rasteve, ekzaminimet në fazën e hershme të kancerit të gjirit çojnë në shpëtimin e jetës së pacientëve, ndërsa 30% e tyre shërohen.